të donatorëve për Shqipërinë dhe unë tashmë ja jap fjalën më një herë presidentes e Komisionit Evropian zonjës von der Leyen. Faleminderit shumë, përshëndetje të gjithëve. Jam shumë e lumtur që jam këtu me kryeministin zotin Edi Rama dhe unë jam shumë e lumtur që të njoftoj që komuniteti ndërkombëtar e ka mbështetur fuqishëm përpjekjet e rindërtimit në Shqipëri dhe dua të falenderoj se donors for their generous contributions. I would like to pay tribute to the resilience that Albania and its people have shown to the devastating earthquake. I want to remind that 51 women and children lost their lives. Njerëz janë zhvendosur për shkak të humbjes së shtëpive të tyre. Kjo mund të kishte ndodhur gjithkujt prej nesh. Dhe ne ju detyrohemi mbi jetuesve që kanë humbur të dashurit dhe shtëpitë e tyre për t'i ndihmuar që të rindërtojnë të ardhmen. Jam shumë krenare që Bashkimi Evropian mori iniciativën për të organizuar këtë konferencë donatorësh në Bruxelles. Sot, Komuniteti Ndërkombëtar premtoi të ndihmoj Shqipërinë në rindërtim dhe në rimëkëmbjen e saj. Shqipëria nuk është vetëm. Ne do të shoqërojmë Shqipërinë gjatë gjithë fazës rimëkëmbjes. Shqipëria është një partner i rëndësishëm dhe mik i Bashkimit Evropian, dhe Bashkimi Evropian është në favor të solidaritetit dhe përgjegjshmërisë. E jam shumë e kënaqur që njoftoi se BE-a, që do të thotë Komisioni, Banka Evropiane e Investimeve, Shtetet Anëtare, kanë angazhuar 400 milionë euro. Por shifra bëhet edhe më e mirë akoma. Sot i te kaluam të gjitha pritshmëritë. Komuniteti ndërkombëtar ka angazhuar 1.150.000.000 euro për Shqipërinë, që është një shifër fenomenale që do të përmbush plotësoj nevojat dhe unë jam shumë emocionuar nga solidariteti i treguar nga komuniteti ndërkombëtar për Shqipërinë. Zoti kryeministre. Would have to rip my speech. Do të mduhet që të grisë pjallimin, sepse ishte përgatitur për para eventit. And I would not, because I have to keep something. Në fakt jo, sepse më duhet të mbaj, të ruaj diçka që mbetet mjaft e rëndësishme ende, dhe edhe më shumë se kaq, që është pjesë e fjalimit më parshëm e që ka të bëjë enormous me indescribable gratitude mirënjohjen e jashtëzakonshme e të papërshkrueshme për presidentën e komisionit, e cila është kyçë për atë çka dëshmuam sot e asaj çka praktikisht te i kaloj edhe imaginatën time më të shprenuar e përshpërimë time më të madhe. Nda i Ursula, faleminderit shumë, nuk do të haroj kur telefonatën tënde. Ndërsa kthehesha nga zonat e dëmtuara rënd, be together with what remained of për të ndenjur bashkë me ato familje të cilat humbën praktikisht më shumë se sa 2/3 e pjesëtarëve të tyre. Më kujtohet shumë mirë ajo çfarë më the. Që very kind words of consolation. Për te i fjalëve mjaft të sjellshme të ngushëllimit, ju premtuat që do të ishit bashkë me mua në këtë përpjekje. E më that would not be alone. Se nuk do të ishim vetëm. And really I would sing vërtet the anthem of Liverpool for you today. Do të këndoja edhe himnin e Liverpoolit për ty sot. Because it's incredibly
heartwarming, heartwarming and incredibly amazing. Te jetë e jashtëzakonshme e më mbush zemrën ajo çfarë dëshmuan. On the other hand, I would say that do të thoja, from all the languages që nga të gjitha I used gjuhët, to greet të cilat, the present people coming from all over the places. Të pranishmit që vinin nga we got the të gjitha vendet. Donors. Ne? Kishim edhe donatorët and it's amazing how this solidarity është e jashtëzakonshme se si solidariteti u përhapë u shpërfaq një nga një prej zemrës e Evropës këtu në Bruxelles the amazing pledge of the European Union, me një kontribut të jashtëzakonshëm të Bashkimit Evropian e më pas të Italisë të Emirateve të Bashkuara Arabe, të miqve Turqisë, Gjermanisë, e të gjithë të tjerë. By no doubt, it's not the measure pa asnjë dyshim, the amount that everyone nuk matet me vlerën e asaj që gjithkush dha. The immeasurable por matet me atë solidaritet të pamatshëm dhe nevojën prej zemre. Through the presence për të treguar përmes pranis e përmes çdo vlere të kontributit për të qenë pjesë e kësaj përpjekje kaq të përbashkët dhe është një nga ato momente ku dikush mund të bëhet mistike të nisë të mendojshë diçka magjike ka ndodhur sepse ashtu siç e thash edhe në falënderimet të mia ne po mendonim që me 40% se të gjithë shumës dhe të këtheshim pa pasur ankth në shtëpi. Me 50% dhe të quanim sukses. E kur po nga të smonim njëri tjetrin me diçka që shkonte për te 50% që tham do t'i shmrekulli. Është. I would say that it's so so comfortable that magjike dhe do doja që t'ju thoja që është ka që ngushëlluese që për te kësaj mrekullie ka njerëz, është pikëspari mbi të gjitha, presidenti e komisionit dhe ekipi fantastik. Do doja t'i falënderoja me zemër sepse e di se sa fort kanë punuar me ekipin tim e se sa në mënyrë konstante kanë bashkëvenduar ditë e natë. Participation e po kështu of many. Edhe pjesëmarrja e shumë të tjerëve. President Macron has been për shembull e di që presidenti Macron the first moment ish prej momentit të parë forward to this event e ka pritur me padurim këtë eveniment. Sot më përcoli dëshiren më të mirë, situar më përcoli urimet më të mira, edhe natyrisht ndjesën që nuk ishte do t'i pranishëm këtu, gjithashtu edhe nga Italia, kryeministri, presidenti Italisë që sollën faktu një person mjaft mirë ministrin e jashtëm. Pra, mendoj që Italia humbi Mourinho-n për gjithmonë, por zëvendësoi me Di Maio-n dhe kjo është një gjë shumë e mirë. E më pas, natyrisht, kancelares, dua t'i them shumë faleminderit, sepse e di se sa fort ka punuar në mënyrën e saj të heshtur për forces for good, të bërë bashkë kaq shumë forca për të mirë, pa harruar natyrisht presidentin Erdogan. Me një mirënjohje mjaft të madhe, do të doja të përmendeshe Mohammed bin Zayed, i cili është angazhuar në moment të fundit, por me zemër plot. Përmendja këtyre njerëzve nuk nën kupton që të tjerët kanë një vend më pak të vlefshëm në zemrën time apo në zemrat e shqiptarëve, në të kundërt, shpresoj fort që do të jem në gjendje që ta shpaguaj këtë me mikpritjen shqiptare, që është arma më e mirë e shpagimit kur duam të tregojmë dashuri e mirënjohje. Ursula, faleminderit shumë.
It's also a fantastic moment for është everyone to një moment fantastik për të gjithë. That the European Union can get Bashkimi Evropian natyrisht mund të na ngrejë nervat, por it's one of the kind and is the most unique, incredibly visionary and beautiful project. Projekti më vizionar e mrekullueshëm që njerëzimi ka përfituar për të bërë njerëzit bashkë për ta shndruar politikën në një forcë për të mirë. Faleminderit shumë kryeministër. Kemi kohë për disa pyetje, ndoshta ju. Question for both. Last year was the earthquake of Brussels in October and then the earthquake of the real one in Albania. And this year we had very good news for what was done and the pledges for the earthquake relief. We also had many good news in March, knowing that the Prime Minister will have everything for the reform, and the Prime Minister will have everything for the reform. And the second question for the Commission, and the second question for the President of the Commission, and the second question for the Commission, në kësaj konference, a do të ndihni edhe ku do të shkojnë paratë, si do të shpenzohen e gjithçka tjetër? Yes, we will have an agreement with the government of Albania. We talked already about it. Folën ndërkohë për këtë gjë, për të siguruar që parimet bazë të rindërtimit të respektojnë. Sigurisht që ne jemi të interesuar për progresin e vendit dhe unë kam ofruar dhe të ofroj gjithë në mbështetjen time që të kalojmë të procesin rindërtimit së bashku. Është në interesin tonë në fakt të përbashkët që Shqiprin të mbajmë sa më pranë bashkimit e Europian dhe do ju ke u kthyer pyetjes tuaj të parë, ne kemi punuar shumë për të shtruar rrugën që këtë vit të arrijmë suksesin që dëshirojmë. Ju e dini se ne po sa kemi rishikuar metodologjinë e cila ka krijuar besim në të gjitha palët për këtë përpjekje të përbashkët dhe që përshpejton procesin dhe ofron perspektiva më të besueshme për Shqiprinë dhe për Maqedoninë e Veriut, që ne të mund të ecim përpara drejt qëllimit tonë përbashkët për hapjen e negociatave. Po punojmë fort. Unë jam kam shumë besim, por ka rëndësi gjithashtu që ne do të botojmë një raport të ri për vendin në fillim të marsit me qëllim që të krijojmë pra besim në të gjitha palët. Kemi numrat, kemi provat që progresi është bërë, që ka konsekuencë në përpjekje drejt bashkimit Europian. Naturisht jemi ende duke përbrendësuar të tronditjen mjaft të këndshme të vizës së sotme, kështu që nuk do të kujtoja që kërkoja më shumë në mars, në maj, apo kurdo, për para se sa të gjej një hudër edhe të avendos në mur, sepse kemi të traditë vjetër në Shqipëri kundër syrit të keqë, sepse kur merë një lajmë kaqë të mirë, ke frikë se ndoshta ndodhë një gjë e keqë. Kështu që më lini të gjej hudër një herë e pastaj të mendoj për hapjen a mos hapjen e negociatave të antarësimit, sepse nuk dua që të kemi një tjetër malkim të historisë që vjen, por bisedime apo jo bisedime, zyrtarisht e shihni që ne po flasme vëgjim gjyra shkëllqyra në përmjet komunikimit si kjo konferencë. E përjedoj në duhet që të njësim të rindërtim shumë sfiduës, se kam dëgjuar me shumë kujdes atë që parë tha presidentja von der Leyen duke përmendur disa prej dëshirave që janë dhe dëshirat e mija, dëshirat tona, pra që ajo që parë në rindërtohet të jetë më mirë se ajo që ka humbi. E mundësisht me standarde të reja antisizmike, ekologjike e kështu më ra. Për këtë, në duhet të vazhdojmë punojmë së bashkë në miqtan evropian. Si që pat, miqtan amerikan nuk erdhe
zakonisht me shumë para, por erdhen me disa argumente të mira për mënyrën si të sigurohemi që këto para, kaq shumë para, të përdoren në mënyrë transparente. Duke qenë që ata nuk janë kaq bujar kur bëhet fjalë për baratë, por janë bujar kur bëhet fjalë për të eksportuar standarde. Unë, kur isha në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju kërkova që paratë e kontributit të tyre të mundshëm, që me qëra fjala ishte shumë herë më bujar nga që prisja unë, për atë çka do të ishte një akademi transparente. Akademi transparente e cila do të nisë me lindërtimin e do të zhvillohet si strukturë që do të monitoroj standardet e do të vlerësoj kriteret e tenderave publik e po kështu të procedurave publike. Jemi në shoqëri mjaft mirë, siç të gjithë e shihni, e jam kaq i lumtur. E jam kaq i përulur nga gjithçka. Ne nuk duam që se të thuash atilem në bajt, mishtan dhe që të kemi të shumë të zakonshme dhe të Shqipërisë. Që shumë ambicia ime është që Ursula dhe komisioni të apërdorin të se një histori suksesi, se një model për situatat të tjera në të cila duan të tregojnë. Në lidhje për mbyll, duke thënë që jam shumë krenar për ekipin tonë, jam shumë krenar për prezantimet, qoftë nga ministri për lindërtimin, gjithashtu dhe nga koordinatorja e përgjithshme e procesit të hartimit të vlerësimit nevoja pas katastrofës, u ndjeva kaq mirë. Dhe po mendoja se nuk jemi pjesë e Bashkimit Evropian, kemi këta njerëz, kemi kaq aftësi. Megjithatë, edhe një herë, nuk e kërkoj tani, e di që duhet të punoj, por e natyrisht duke qenë shoqëri mjaft mirë jemi të gjithë mbushëlluar. Kemi kohë edhe për dy pyetje të tjera. ABC News, the first question to Madam President. Para pyetje për presidentin. Për te shprehjes solidaritetit të papërshtueshëm dhe të fjalimeve kaq prekse si juaja. Institucionet financiare i kanë kërkuar qeverisë shqiptare që të bëjë transparent të plot të fondeve të dhëna për programin e rindërtimit. A do të kërkoni dhe ju të njëjtën gjë, do të kërkoni të njëjtën gjë kryeministit? Për kryeministin, ju përmendët Akademinë e Transparencës. Kjo akademi do të jetë e disponueshme për publikun, pra që të gjithë të shohin se si po shpenzohen parat? Po, unë sa po e thash që ne kemi rënë dakord që të kemi një marrëveshje ku do të përcaktojmë parimet kyçe të transparencës llogaridhënien. Si tha kryeministri, kjo është në interesin ton të përbashkët, sepse të dy duam që kjo shenjë e zakonshme solidariteti me popullin shqiptar në fakt të investohet në mënyrën e duhur, transparente, llogaridhënse, dhe për këtë gjë jemi të gatshëm sigurisht të dërgojmë ekspertët tanë për ta zbatuar në mënyrën e duhur. Dhe për këtë, kjo marrëveshje do ta nënshkruajmë së bashku dhe do të jetë e dobishme dhe do të na ndihmojë të kalojmë këtë proces që është interesin tonë. Gambling is banned in Albania, but I saw today. Gjosi është ndaluar në Shqipëri, por pash shumë njerëz sot që vinin baste. Në krahët e vizive dhe në fakt dëgjova shumë njerëz që vinin baste në lajmet online që do të ishte gjithçka katastrofë. Sepse natyrisht janë kërkim të lajmit të keq që është ushqimi i tyre i përditshëm. Megjithatë e humbën bastin, kështu që mos vini bast kur bëhet fjalë për mua, qeverinë time dhe marrëdhëniet tona me botën. Së dyti, pasi i thanë se kjo do të ishte një katastrofë, kur kontributet po rriteshin, filluan të thonin që po së mund t'i menaxhojmë. Mundemi dhe do t'i menaxhojmë, sepse ashtu siç tha edhe Ursula, po punojmë tashmë jo vetëm me miqtë amerikanë, por po kështu edhe
institution, ne, and we know very well, you know, if you want to find people that shumë mirë, make your life se do very difficult when you have to spend money, they are here in this vështir, building. So we are sure that Ursula will provide us the best of them, and we'll go through the necessary pains to make sure that every penny of European taxpayer, but not only European taxpayer, but also European taxpayer, will be spent well. Çdo mirë çdo para, jo vetëm takë të paguesë është evropian, por edhe të atyre shqiptarëve, sepse është një program ku duhet bashkëpunuar. Duke qenë se ka shumë detaje tashmë përballë kësaj shumë të madhe, është shumë e madhe për ne dhe natyrisht është një shumë e madhe dhe për tandaj na duhet të bëjmë më të mirë. Ndaj po ju them mos u shqetësoni. Zojën e ditën sot. Ka një të nesme për lajmet e fshija. Marcela Karapanchu, A2CNN në Albania. Zonja President. Madam President, we saw today that Albania was not alone Shqipria in its second earthquake that hit it, the November earthquake. Will you leave Albania alone in its first earthquake that hit it in October? And will you open up the path for replacing the British flag with the Albanian flag, with opening the membership? We worked very hard for this very successful për këtë konferencë ndërkombëtare financimi pas tërmetit të tmerrshëm me të njëjtin përkushtim, me të njëjtin intensitet. Kemi punuar për të shtruar rrugën që Shqipëria të shkojë drejt arritjes së qëllimit të hapjes së negociatave. Siç thash në fillim, ka disa hapa ku ne mund të ndihmojmë mjaft. Në fakt, kemi rishikuar, siç thash, metodologjin që është pranuar nga të gjitha anët, që është një shumë shumë e mirë, është më modernizuar, më besueshme, edhe ishte e nevojshme për të bërë, për të treguar se ku po shkojmë së bashku. Dhe po punojmë, siç thash, për raportet për vendin, dhe këto janë përpjekje për të bindur të gjithë që për mendimin tim ka ardhur koha që ne të fillojmë të hapim bizetimet me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Ne ju kemi kërkuar shumë gjëra të bëjnë. Ata i kanë mbajtur premtimet e tyre. I bën të tëra gjëra që ne ju kemi kërkuar të bëjnë, që është një rrugë e gjatë. Kështu që tani na takon ne të jemi një partner i besueshëm dhe të punojmë për qëllimin. Magics can't be explained because they wouldn't be called magic, but don't forget what I have told you. I'm not the best one, but you haven't seen better than I am, and you'll never find a better one. Ladies and gentlemen, this brings us to the end of this press conference. Këtu përfundon konferenca jonë shtypit. Thank you.